Mrova, që je i mirë, që je i mirë, që je i mirë. Që po kaloni me mroma, jeni mirë. Qysh jeni? Që po kaloni? Mirë, shumë mirë. Unë jam tu lyp atë femnën Barbie, a kini po najkun? Jo, Barbie, a din? A din Mos që je tu na lyp neve ndonjënën se... Jo, Barbie, veç një herë kum taku para luftës, u kon një Barbie e plastikës. Se tash gjysa e stradës ju bo plastik. Si të gjysa Barbie të këtu. E, ku është Naimi, a keni po Naimin? Naim. U shku me lyp Barbie. Po më si që është. Edhe unë e kesh me lyp Barbie. Si jeni, si po kaloni Naim? Mirë, faleminderit. Si E, jeti? njoni ka bo femën. Ja mos thuj. Më në fund. Duartrokitje. Është, a e dini be, a e dini be çfarë them? Me leda është. A me leda? Me leda, beso Naim. Unë kur të më thirë telefon, që ma snap, ku je? Që ma snap, ku je? Thosh ti gruja e më kom është dërej, gru të shpia dhe kam e super që ma snap, a e thot që ma snap. Po se grosë xhelozojnë tani, mua ki po, kur ti bëjnë një fmi, dy fmi, tre fmi, katër fmi, pritojnë edhe me xhelozu, se s'kam vakt. Naim, Po, urdhno. më kanë thirë Big Brother. Ja mos thuj. Seriozisht. Po tash a knej a nej? Jo, po të kallzoj drejt, më thanë Leo dhe unë në Big Brother. A po, a? E, tash me bu me marrë ras ata, tani jesë edhe pa dënë edhe pa ata. E, Kësa raha, kësa raha. Edhe doshta me shku në Big Brother Shqipni. Ha. Bijat ka ishin. Jo, a vlla. Vlla, mas shka se dëshmush atë i ratë, më bo si Luizi. Na e, unë i thash, i marrë katër vlezër nga vlezërit mëziju, veç katër i nxerri, i qej në Big Brother atje, buëm pesë që atë i ratë. Me Luizi. Jo, një e lujna me rishpigjen. Naim, ja po shki këto të Kosovës. A në të të Kosovës ma mirë. Njëna bita vlo, shko ti këto të Kosovës, se na bija vina aty kështë me ta bu surprizë. Ha. Tani nesër shkryjnë portalet. Bijat e emocionuan Raim Strujën. Ha. A din ti që im shku me deka, im shku ushtorat, ja, bile, që të. Bijat të gjitha së bashku në dran. Befasojnë Raim Strujën. Veç mu ka kujtojnë një katili, e venon shpin tamën, po do me bo emën. Veç emën që Emën që ko me ta vonë, ko me kom në emën një nemën. Ama imagjina e Naim. Ata banorët a din sa ishin gëzu kur kishin një që po du me shku në Big Brother. Pse? Stresi të gëzu për mu. Jo. Të menu që jam qivili. Ajo vilja, ti qa kishtë thonë? Ha. Su i Rahimit në dveshtit se Batmani. E unë e shka e puthin faqe, kishe menej që kum gabu, ku menu që është ai Getin një. Para mendoj, he. Plus, njoni aty ish bëj një ram, kishe, kush është Raha? Kush është Raha? Njoni e Shqipnis, aty që kishtë thonë? Ha. Ai është Rahim Korenti. Korenti? 200, 220. Tash më hongre njoj mu, të se 221 gjithë të kohë. 220. Edhe, Gjuli kishtë thonë, Raha në të flen me mu. Ha. Ja, bo me flet nuk kam vakt. Pse? Ja, Me ro me Gjulin edhe me flet, vdikë. Harroje këtë. Në në me let, jo. Si jam në pjatimve me pantullet ngushta, aty me imi kallzu pezi dashurie, s'kam vakt, do bo. Me dosh na veç numën e dujmë. A që shtë? E de. Le, po shkaj aty pi kallzej. S'mëj, dash, gjë, po, o, s'bo me shku, se me bo me ronë aty. Jo që i bujnë gjellën aty e fshin. Dhe të rruga bëshkojnë të e fshin nesër, në sabah dhe shkojnë. Edhe, po s'pa Big Brother e nejmë, ha, me bu me shku aty që bëj aty. Luj quke me ta. Jo. Ke kujdes fjalorin. A i thuni quke? A, mirë e ki. Ja Jo, ka po. A i thuni quke? U stile, aty luj quke. Ata bujnë ma, betë në luj quke. ku E, e, po, me qitu po. Po që e them në em gjallë së më shën. Ha. I thash e zemër që se kanë me mi dhonja 40 mere me ime nejt një dy javë debdi më fëllirot. Ha. Thash zemër është ai fitoj edhe 200 mijë euro. Ai zemër tha 300 mijë euro t'japën. Ja. Ta ta marrë Big Brother në bërtën, tha, që të ta sillesh në për s'ki vakta me shku atje. 300 mijë? 300 mijë. Prit, prit. Apo vjen edhe ti? Po dhe. Jo, që je i mirë, që je i mirë, që je i mirë. Po kaloni me mloma, jeni mirë. Qysh jeni? Që po kaloni? Mirë, shumë mirë. Unë jam tu lyp atë femnën Barbie, a kini po najkun? Jo, Barbie, a din? A di Mos që jetu na lyp neve në njonën se... Jo, jo, Barbie, veç një herë kum taku para luftës, u kon një Barbie e plastikës. Se tash gjysa e stradës ju bo plastik. Si të gjysa Barbie të këtu. E, ku është Naimja, e keni po Naimin? Naim. U shku me lyp Barbie. Po mundësi që është. Edhe unë e kesh me lyp Si Barbie. në si po kaloni Naim? Mirë, faleminderit. Si je E, njëni ka bo femën. ti? Ja mos thuj. Më në fund. Duar trokitje. Yes, a e dini be, a e dini be çfarë them? Me leda është. A me leda? Me leda, beson Naim. Unë kur të më thirë telefon, që ma snap, ku je? Që ma snap, ku je? Thash ti gruja e më kom është dërej, gru të shpia dhe kam e super që ma snap, a e thot që ma snap. Po, po se grosë gjelezojnë tani, mua ki po, kur ti bëjnë një fmi, dy fmi, tre fmi, katër fmi, pritojnë edhe me gjelezu, se s'kam vakt. Na jem, Po, Urdhno. më kanë thirë Big Brother. Ja mos thuj. Seriozisht? Po tash a knej a nej? Jo, po të kallzoj drejt, më thanë Leo dhe unë në Big Brother. A po, a? E, thash me bu me marras ata, tani jesë edhe pa dënë edhe pa ata. E, Kësa raha, kësa raha. Edhe doshta me shku në Big Brother Shqipni. Ha. Bijat ka ishin. Jo, a vlla. Vlla, mos shka se dëshmush atë rat, më bo si Luizi. Na e, unë i thash, i marr katër vlezër nga vlezër mëziu, veç katër i nxerri, i qej në Big Brother atje, buëm pesë që atë rat. Me Luizi. Jo, unë e lujna me rishpigjen. Naim, ja po shki këto të Kosovës. A në të Kosovës ma mirë. Njëna bita vlo, shkoti këto të Kosovës, se na bija vina aty kështë me ta bu surprizë. Ha. Tani nesër shkryjnë portalet. Bijat e emocionuan Raim Strujën. Ha. A do ti që im shku me deka, im shku ushtar atje, a be- Bija të gjitha së bashku në dran. Befasojnë Raim Strujën. Veç mu ka kujtuar një katili, e venon shpin tamën, po do me bëjamën. Veç jam Emën që ko me ta vonë, ko me kom në emën një nemën. Ama imagjine e najmë. Ata banorët të dhinë sa ishin gëzu kur kishin një që po du me shku në Big Brother. Pse? Stresi të gëzu për mu. Jo. Do me nu që jam qivili. Ajo vilja, ti qa kishtë thonë? Ha. Su i Rahimit në dveshtit se Batmani. E unë shka e puthin foqe, kishe menej që kum gabu, ku menuj që është ai Getin, jo. Faleminderit, he. Plus, njoni aty ish bëj një ram, kishe, kush është Raha? Kush është Raha? Njoni në Shqipnis, aty që kishtë thonë? Ha. Ai është Rahim Korenti. Korenti. 200, 220. Tash më hongre njoj motër, se 221 gjithë të kohë. 220. Gjuli kishtë thonë, Raha në të flen me mu. Ha. Ja, bo me flet nuk kam vakt. Pse? Ja, ja, ja. Me ro me Gjulin edhe me flet, vdikë. Harro e këtë. Në në me let, jo. Si jam në pjatimve me pantullet ngushta, aty me imi kallzu pezi dashurie, s'kam vakt, do bo. Me dosh na veç nomën e dujmë. A që shtë? E de. Le, po shkaj aty pi kallzej. S'mëj, tash, gjë, po, o, s'bë me shku, se me bu me ronë aty. Jo që i bujnë gjellën aty e fshin. Dhe të rruga bë shkojnë të e fshit nesër, në sabah dhe shkojnë. Edhe, po s'pa Big Brother e nejmë. Ha. Me bu me shku aty që bëj aty. Luj quke me ta. Jo. Ke kujdes fjalorin. A i thuni quke? A, mirë e ki. Ja Jo, ka quke. A i thuni quke? U stile, aty luj quke. Ata bujnë ma, betë në luj quke. kush i E, thuni? e, po, po, me qito po. Po që e them në em gjallë së më shën. Ha. I thash e zemër që se kanë me mi dhonë një 40 mere me ime në një dy javë debdi më fëllirot. Ha. Thash zemër është ai fitoj edhe 200 mere. Ai zemër tha 300 mere t'ja po ne. Ja. Ta ta marrë Big Brother në bërtën, tha, që të ta sillesh në për s'ki vakta me shku atje. 300 mijë? 300 mijë. Prit, prit. Apo vjen edhe ti? Po, de.